Nuk do të ketë ende një vendim për masën ndaj të arrestuarve për dhunën në Borizan, pas ekspertimit që parathoshte një lehtësim të mundshëm të akuzave ndaj pjesëtarëve të Fisit Raja. Në nisjet e hetimeve, personat e përfshirë në këtë ngjarje u akuzuan për plagosje të rënd me dashnë në bashkëpunim, por më pas prokuroria ka lehtësuar se hetimi mund të vijë për plagosje të lehtë me dashje. Prokuroria ka kërkuar një respektim të dytë në çdo rast cili do të jetë ekspertimi mjekoligjor, ndryshime të reja të kodit penal parashikojnë dhe seancën me gjyqtarin paraprak, i cili me sa duket do të jetë halka e fundit nëse rraja brutale dy pjesëtarëve të familjes Maja të rikthehet për hetime të mëtejshme. Jashar Maja thotë se nuk janë dakord me vendimin. Bilbili ka kryer një ndërhyrje kirurgjikale në kokën e Itali për shkak të dhunës së ushtruar. Do të kryej sërish një ndërhyrje tjetër në dorë gjatë këtyre ditëve. Nuk e di se si e quan prokuroria plagosje të lehtë sepse janë pamje filmike që tregojnë të gjithë dhunën e ushtruar ndaj meje dhe Bilbilit. Për kjo drejtësi për këtë çështje, u shpreh Maja për mediat.